Mirë, do të përcjellim dhe të tjera informacione. Presidenti i Ukrainës Zelenski shprehu zemërimin e tij në Twitter për bombardimin e Rusisë në qendrën memoriale të Holokaustit në Kiev, Babin Jar. Bëhet fjalë për raketën që vrau 5 persona pranë një parku ku u gjendej edhe një antenë për sinjalet televizive, siç njoftuam dhe tek titujt kryesor. Memoriali u ndërtua në varrin masiv më të madh të Evropës për Holokaustin, ku ekipet vrasëse të nazistëve vranë shumë se 33.000 hebrejnë vetëm 2 ditë në vitin 1941. Çfarë kuptimi ka të themi kur më për 80 vite tek sa bota qëndron e heshtur, kur një bombë hidhet në të njëjtin vend me Babin Jar, të paktën 5 të vrarë, historia përsëritet, shkruan Zelenski në Twitter. Pak minuta më parë, presidenti i Ukrainës zhvilloi dhe një bisedë telefonike me homologun amerikan Joe Biden. Për 30 minuta ata diskutuan për sanksionet kundër Rusisë dhe mbështetjen ushtarake për Ukrainën. Duhet të ndalojmë agresorin sa më parë, ka njoftuar Zelenski. Gjithashtu presidenti i Ukrainës ka lëshuar dhe një thirrje për shtetin rus, duke kërkuar që të ndaloj bombardimet deri pas raundit të dytë të negociatave për paqe që do të zhvillohen nesër.